Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Do mrekulloheni me të mira që sjell Shega, ja si ndikon ajo në përmirësimin e kujtesës. Ka disa fakte se Shega mund të përmirësoj kujtesën tuaj në mënyra të ndryshme dhe është ideale që të përdoret nga të gjithë personat. Një studim i pacientëve të kirurgjisë zbuloi se 2 gram ekstrakt shege parandalon edhe mungesën e kujtesës pas operacionit. Një tjetër studim i 28 të rriturve dhe të moshuarve, të cilët ankoheshin se kujtesa mund të ulej ndjeshëm, u arrit në përfundimin se konsumimi 8 gram lëng shege në ditë shënoi ndjeshëm përmirësime të kujtesës verbale dhe asaj vizuale. Studimet e minë gjithashtu sugjeruan se shega mund të ndihmojë në luftimin kundër sëmundjeve të Alzheimerit dhe gjithashtu është ideale për të përmirësuar kujtesën tuaj, dhe jo vetëm kaq. Shega është ndër frutat që njihet si mbretëresha e stinës së vjeshtës dhe dimrit. Ndërsa ajo është periudha më e mirë e konsumimit të këtij fruti, dimri mund të ofrojë edhe më shumë probleme në shëndetin tuaj, ndaj shega është një zgjidhje e shkëlqyer. Përveç shijes së mirë dhe vetive karakteristike të shumta ushqyese, jo vetëm farat kanë veti ushqyese, por lëvoshga dhe frutat e shegës luftojnë me sukses gjithashtu të gjitha problemet që mund të shkaktojnë dobësitë të organizmit e veçanërisht të fëmijëve. Shegët janë të mbushur me minerale, fibër dhe vitaminë. Kanë përmbajtje të larta të kalciumit dhe magnezit dhe gjithashtu të vitaminës K. Përdorimi i shegës ndihmon në parandalimin e tumoreve të gjirit, të prostatës, gjithashtu ndikon edhe ata që kanë probleme me tensionin e lartë dhe parandalon sëmundjet e zemrës. Ose në brendësitë e një shege do të gjeni deri në 1200 kokra të vogla. Një shegë përmban shumë fibra dhe pak kalori. Karakterizohet si frut me ngjyrë të kuqe dhe konsumimi lëngut të saj ka mjaft dobi për organizmin. Preferohet të konsumoni 2 deri në 3 gota në ditë me lëngun e saj. Lëngu nga shega parandalon sëmundjet të tumoreve, ndihmon në rritjen e imunitetit, shuanetjen dhe shuanoreksin. Emrin e shegës e mban qyteti i Andaluzis, Granada, ndërsa prej shekuj ky frut është konsideruar si simboli pjellorisë, bollokut, mirësisë dhe jetëgjatësisë të organizmit. Lëngu i freskët që sjell të mira shëruese nuk ka pse të jetë vetëm i gjelbër. Lëngu i shegës përmban 100 fitokimikate dhe mira veti që ky frut përdoret në mjeksi. Në ditët e sotme studimet kanë theksuar se lëngu i shegës sjell shumë të mira, sidomos ato shëndetësore. Lëngu i këtij fruti ndihmon në parandalimin e tumoreve, rrit sistemin imunitar dhe rrit gjithashtu edhe pjellorinë. Por cilat janë të mirat shëndetësore që do të merrni nga shega dhe pse është e rëndësishme që ta përfshini atë në recetat tuaja vazhdimisht për të përfituar në maksimum? Shega është e mirë kundër diabetit. Për një kohë të gjatë shegët përdoren si një ilaç për diabetin në lindjen e mesme, madje edhe në Indi. Edhe pse jemi ende të panjohur me lidhjet midis shegës dhe diabetit, besohet se ajo mund të ndihmojë në uljen e rrezikut të rezistencës së insulinës në sheqerin e gjatë. Ajo rrit edhe performancën gjatë ushtrimeve. Lëngu i shegës dhe i qershive janë konsideruar si lëngjet më të preferuara për njerëzit që merren me sporte, por studimet e fundit theksojnë se kjo funksionon edhe për rritjen e performancës, gjithashtu edhe aktiviteteve tuaja. Rrit pjellshmërinë. Lëngu i shegës ndikon në parandalimin e stresit dhe rrit pjellshmërinë. Stresi është një ndër faktorët kryesor që ndikon në uljen e pjellorisë së femrave. Sipas studimeve të fundit, është theksuar se ky lëng ndihmon në zvogëlimin e stresit. Ndikon te kujtesa. Pirja një gotë me lëng shege në përditshmëri përmirëson kujtesën, kanë theksuar studimet e fundit. Përveç vitaminës C dhe vitaminës E, lëngu i shegës është një burim i madh i acidit folik, kaliumit dhe vitaminës K. Me qëndë se përmban vitaminën C dhe vitaminën E, shega ndihmon në parandalimin e shumë infeksioneve. Në testet laboratorike, është dëshmuar se shega është antivirale. Studimet kanë theksuar se shega ndihmon në infeksionet e viruseve të zakonshme. Pirja një gote me lëng shege në përditshmëri ndihmon në uljen e presionit të gjakut. Megjithatë, studimet ende nuk kanë dhënë një definicion përfundimtar që shega mund të ulë presionin e gjakut. Lëngu i shegës ndihmon edhe për personat që vuajnë nga sëmundjet e zemrës. Ajo mbron zemrën dhe artritin. Studimet e fundit kanë treguar se lëngu përmirëson qarkullimin e gjakut
dhe ndihmon në parandalimin e kolesterolit në arterie. Lëngu i shegës është një burim fantastik anti-inflamator për shkak të përmbajtjes së madhe të antioksiduesve. Shega mund të zvogëlojë inflamacionin në të gjithë trupin dhe të parandalojë stresi. Lëngu i shegës ndihmon në reduktimin e inflamacionit në zorr dhe përmirëson tretjen. Ky lëng mund të jetë i dobishëm për njerëzit që vuajnë nga sëmundjet e zorrëve. Ajo parandalon sëmundjet e Alzheimerit. Antioksidantët që përbën lëngu i shegës besohet se ndihmojnë nga dalësimin e sëmundjeve të Alzheimerit, si dhe mbrojnë edhe kujtesën. Studimet e fundit kanë gjetur se lëngu i shegës parandalon rritjen e qelizave të dëmshme të prostatës. Pavarësisht studimeve të shumta, rezultatet janë ende në fazët e para. Lëngu i shegës përmban 40% vitaminën C, që ju duhet në baza ditore. Lëngu i freskët i shegës përmban maksimumin e lëngëve ushqyese për vitaminën C. Shega është e mbushur me fitokimikate, këto kimikate janë antioksidantë të fuqishëm. Lëngu i shegës përmban nivelet të larta të antioksidantëve më shumë se shumica e lëngjeve të tjerë. E pabesueshme për lëngu i shegës përmban 3 herë më shumë antioksidantë se vera e kuqe dhe çaji i jeshil, të cilat mund të ofrojnë shumë benefite për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Jo vetëm që shega është të mbushur me antioksidant, vitamina K dhe C, potasium, zinc dhe ekur, por ajo ndihmon për t'i dhënë lëkurës një pamje më të re dhe për t'i dhënë më shumë shkëlqim. Në këtë video do të njiheni me efektet pozitive të shegës. Ajo është e aftë të hidratoj lëkurën. Në fakt, lëngu i shegës është edhe më i efektshëm se çaji i jeshil për t'i dhënë shkëlqim lëkurës së zbehtë e të thatë. Vitamina C bën lëkurën më të butë për rigjenerimin e epidermës. Lueni lëkurën me vaj shege. Pengon zhvillimin dhe shpërthimin e akneve. Antioksidantët e shegës pengojnë inflamacionin e bakterieve që formojnë në puçrat, duke u dhënë një pamje më roz. Mbron nga diellit me element natyrës. Ekspozimi në rrezet ultravjollcë dhe ndotjet e mjedisit mund të dëmtojnë qelizat e lëkurës dhe të rrisë mundësinë e zhvillimit të rrullave, të njollave të pleqërisë deri te ato tumoriale. Antioksidantët e shegës e mbrojnë lëkurën nga këto probleme. Ajo sulmon edhe stimulon prodhimin e kolagjenit. Shegët janë të pasur me acide elagjik, një antioksidant që pengon degradimin e fibrave të kolagjenit gjatë plakjes. Ky superfrut forcon lëkurën dhe përmirëson qarkullimin e gjakut, duke penguar kësisoj edhe plakjen e lëkurës suaj. Të mira që vinë kur rani shegë janë të provuara shkencërisht. Shegët kanë aftësinë të mbrojnë shëndetin dhe të ofrojnë përfitime unike. Librat e shenjtë të besimeve të ndryshme e kanë përshkruar shegën si një frut të shëndetshëm. Të mirat që vijnë nga konsumimi i shegës janë provuar shkencërisht dhe përfitimet e aftësive të tyre për mbrojtjen e zemrës dhe trurit, por edhe për të luftuar tumoret janë vërtet të mëdha. Të dhëna shkencore thonë se kur hani shegë çdo ditë, do të ulin rrezikun e shfaqjes së tumoreve, veçanërisht ato të gjirit dhe ato të prostatës, të cilat janë kthyer në probleme më të mëdha në ditët e sotme. Vetëm 30 minuta pas ngrënjes së një shenke, aktiviteti ynë rritet me 32%. Shega shuan etjet, nxitoreksin dhe përmirëson tretjen e ushqimeve. Është një ushqim ideal për të gjitha ata persona që kanë probleme të tilla. Shega ka aftësinë të parandalojë edhe rritjen e tumoreve. Studime shkencore kanë treguar se vaji esencial i kokrrave të shegës, lëngu i ekstraktit dhe i saj detyrojnë qelizat e dëmshme të veçkatrohen, duke përmirësuar ndjeshëm edhe shëndetin tuaj. Lëngu dhe ekstrakti nuk kanë të njëjtin ndikim në qelizat të shëndetshme. Kjo do të thotë se duke ngrënë çdo ditë, fruti mund të ndihmojë në parandalimin e tumoreve të ndryshme. Shega ju furnizon me vitaminën C, që është kaq e domosdoshme në stinën e dimrit, kur gripi dhe virozat janë më të pranishme. Lëngu i shegës mbron kolesterolin e mirë nga oksidimi dhe rrjedhimisht e mban zemrën të sigurt. Shega është një burim i mirë i polifenoleve, antioksidant të fuqishëm që parandalojnë radikalet e lira dhe dëmet të tyre në enët e gjakut. Një studim shkencor zbuloi se konsumimi 2 gram të ekstraktit të shegës në ditë rrimëkëm të kujtesën të personat që ishin nështruar në dyryrjave kirurgikale. Një tjetër studim zbuloi se njerëzit që pinë lëngë shege çdo ditë ishin më të kthjedhët dhe një kujtesë më të mirë. Pirja e shegës dhe lëngu të saj ose ngrirja e frutit kanë ndikime shumë të forta te kujtesa e të moshuarve dhe mbron nga sëmundjet e Alzheimerit.
prandaj përfitoni nga rasti dhe përdorni në maksimum lëngun e saj. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoj ati bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.